Rreshjet e rënë orët e fundit kanë sjellë përkeqësim të situatës së përmbytjeve në Shkodër e Lezhë. Rreth 1400 hektar tokë për llogaritën se ishin në ujë të mërkurën. Në Shkodër është zona më e prekur nga përmbytjet. Kryeplaku i fshatit Kuç shprehet se hapja e digave bëri që ujë të vërshonte më një herë, duke mos u lënë mundësi banorëve që të mbroheshin. Ka ardhur ujë në mënyrë katastrofale. Për 20 minuta ose një gjysorët ka ardhur ujë që s'na ka lënë me bon as levizin më të vogël. Premtimet për ndërtimin e pritave nuk janë bërë asnjëherë realitet. Ka gryrje, si që shikoni gryrjet vazhdojnë, edhe pse niveli i drinit nuk është shumë i madh, kena marrë disa herë premtime që do të ndërtojmë nga bordi kullimit Lezhë, por deri sot që jemi bashkëtu, asnjë lëvizje konkrete nuk ka. Ndërkohë rreth 60 cm ujë ndodhen në rrugën e Obotit dhe ujësjellësit janë jashtë funksionit. 16 familje me rreth 70 persona nga disa fshatra janë të evakuar dhe postrohen në konvikte ose pranë familjarëve. Situata e njëjtë paraqitet edhe në Lezhë. Këto pamje vijnë nga fusha e Torovicës. Niveli i ujit në rrugë ka shkuar deri në 1 metër dhe lëvizja mund të bëhet vetëm me automjete të larta. Banorët thonë se askush nuk ju ka ardhur në ndihmë dhe se ka nevojë për bazë ushqimore për vete dhe gjën e gjallë. Shumë lëviz malit nëpër ujë, si më dal me vdek është kjo. Kjo është me vdek me torturë sot. Me 23. Shumica jashtë janë. Gjitha nuk janë. Kush ka shpinë mal ka mundësi me cit në mal, por shumica janë këtë ujë. Hidrovori Baldrenit është një ndër shkaqet e situatës atje. Tu jemi te hidrovori Baldrenit, një hidrovori i cili është në gjendje pune, por nuk e kryen funksionin 100% të tij. Sipas të dhënave zyrtare të emergjencave, gjatorëve të fundit në Lezhë kanë rënë mbi 40 mm shi dhe ndodhen në ujë 1300 hektar tokë bujqësore.